në aks të rrugës, pa? pra pa u ndërprer nga këthesat, pa? se sot e kemi në andë rrugës. Po, është e mundur Kto, kjo, sepse nga do kaloj për shumë aty në qëndër, kur të vinë qëndër, për shumë linja e kombinatit, ku si do shkohet Shiko, drejt për shumë. Ne kemi një skuadrë të këture profesionistëve që unë t'i themë e më, nuk themë njërez imaginarë. Në qëndër, ne do të kemi një stacion transit në uh, operas, dhe uh, gjatë fushatës do të, do të botojmë dhe do të, të publikojmë të gjitha uh, piketimet pa? ku ndrohet edhe linja dhe gjithë stacioni interchange-it nuk do jetë më si të shëndodhë pjaca ku ti lënja të bus dhe mërë një tjetër, do tjetë i gjithë i konsoliduar në formë hala peshku ku ti zbret nga një linjë, si që shfele vjenë në stacionit trenit Romës, ku atë busat janë aty dhe për ndruar linjat. Sot jemi një situatë ku terminali lindor uh, kam baruar, tek në lundër, tek këndëve uh, trektare aty, në gjithur për para saj, ndërko, fillem terminalin tjetër, përëndimor, të këthesa kamzës, da me 18 gjyqe, por jemi nësot në një situatë ku trafiku interurban nuk do futët më farën në rrënë, se së do ketë më nevoj dhe sdo do lehot. Mm -hmm. Pra ti do e mbarosh ardhjen nga rrethet, ose në lunder, ose të këthesa kamës. Dhe në unazë në madhe, po thonë. Dhe si në unazë në madhe, nuk ka stacionat obuzi në brënda br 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 në, në qëndër qytetit, ku njerëzit ndrohën e bagajët. Si në gjë qytet, ti i përdor mjetet e, multimodale për të shkuar tek terminali kërësor, ke terminali kërësor, pas fillon rukëtimin e gjatë. Ndaj dhe them, në dalim nga pala tjetër, që e kishte tiranën dhe mund t'i bënte. Ose ka shkotën sot dhe mund t'i i bëjë sot me një kosë o shumë minimale, ne nuk e kemi asë luksin, pas mungesën e etikës për të njërë, sepse në datë 15, më asë në barënë zhjithet, ti pari do më kërkosh një lidhje direkte, dhe do më thua, shtani që fitove, bëj këto gjërat falës që the, ne e pamë tiranën falës, e ju kujtojt torta me, me kaci, do. e me saplake, e me legena, e me kova, e me govata, falës ishte, po zjati pak e në shumëtoj shumë. Lorenz? Me gjithë edhe kritikët tue duke që sërish në këtë argument, ju në nënvizojnë një fakt e, në punët tue e publike, raportin ndërmjet ndërtimit edhe të qmimit. Keni një përgjigje... Ndërtimit, edhe të kujt? ndërtimit edhe të të dhe të shmimit kujtë? Ndërtimit dhe të shmimit dhe veprës publike, të shkollave mm. dhe veprëve të tjera publike që keni një bërë ju. Ja ku jeni këtu, keni një televizion dër ky, saliu, në dërtestra. Vetëm kë, se thotë sali bëka shkolla me 60 euro metrë vetëm linoleumi që këtë nuk është 60 euro metrë Pra këtë profesionisti që këtë një jo. Shko tani ke një uh, dyqan këtu në lagje, të njësia shtatë. Janë shumë banorë dhe ka plot pika uh, higjenosanitarë. Dhe pyti sa është metrë katërori plaka. Sot nuk gjem plaka me një gjashjetërë metrë katërori. Si u bëka shkollë. Dhe pyti e që ka mund është, nëse zyra e saliut në kul, uh, shpia e saliut, uh, palati i lirmetës me Monikën, nëse ata e kanë koston e ndërtimit 400 euro metrë katërori, atërë një shkollë 10.000 metrë katërori, që ka dhe ashenësor brënda, që ka dhe laboratorë, që duhet dhe ta trecot, pa ti të që shkon 4 milion euro, sepse a që është, është me manual, sa është metrë katëror, i kemi gjithë në Europë, kur i thua, ku në Europë? Pretendojnë të 780.000 ja euro. Po pra, po leja logaritë e vetë, pra. Po. Që ofë shkolla është 10.000 metrë katëror, sa shkolla që të përmënda ty, sa është Samiu, sa është Vachezelja, mm -hmm. sa është Kristof Rashri, sa është Kennedy, sa është Andrea Stefani, sa është shkolla në Tereza. Gjitë të shkollat e reja që njërëzit i din, Atërë, po më gjete ti, unë e lë punën sot, po më gjete njëri që ndërton shkolla me 60 euro. Pra, pse mendojnë që fëmijet jetojnë në stalë, kurse në shpi jetojnë me 400 euro me të Pra, e njëta kosto e betonit dhe qelikut që bëhet për të bërë palatë, bëhet dhe shkolla. Dume, kjo idea, ajo më tërgoj një gjë që është shumë edhimshme. Njëri që pas ka drejtu Shqipërinë, s'ka i den se janë qmimet. Se këtë tërgoj, pra një njëri që nuk e di sa është kosto e metrit këtë rorë, për qëfar dolloj ndërtimi? Se ti betonin, kolonat, temelet, instalimet elektrike, instalimet hidraulike, ty do i bësh njësoj. Do të thotë që po na servirë... Do shta më mirë. Po na servirë... Do shta më mirë në një mirë. Po na servirë një politikan që u bët 80 vjeq, me mbi 30 vite duke shërbi Parti Komuniste. 30 vite tira në kapitalizm dhe në 60 vite angazhim publik, kë nuk di sa janë shmimet. Këtë të regonë. Dhe është normal që është jashtë realitetit. Me afton që kështë sa se si i fliste karigeve të kuqe, dhe i fliste me pathos se mendon dhe që ishin mira njërës, të ja kupton që këtu ka një qështje që duhet adresuar nga mjekët dhe jo nga, nga politika. Dhe kur ti kupton që a ishë jashtë realitetit dhe i fletë se diljeve në stadion bosh, dhe thotë që metri 4 orë gjashtë euro, kjo s'ka, shkoni një pyte një linërë umin të uaj, nuk e keni marrë me atë të qmimë. Ndaj, sa është metri 4 orë në dërtimin të ranë, me a ishë ndërtonë dhe shkollat. Shumë zo për metri 4 me shkollën, tani ju si mendoni që gjithë kjo këllëshë, për gjithë të donatorë, pra ju po thoni që edhe shkollat që ne bëm kur i kërkuam ndihmë Katarit, edhe kur kërkuam ndihmë ambasadës Slovake, Çeke, Austriake, Gjermane, Bashkimit Evropian, Knudit dhe ngjërit që ta zbuloj Saliu këto ndërkohë që aty janë vetëm 5 palë sy, supervizorësh, inspektorësh, donatorësh, auditorësh, auditi, kontabilistësh që shohin çdo shpenzim. Z dhe kur oh. na del që në fakt shkollat që janë bërë nga Bashkimi Evropian janë dhe më të shtrejta. Dhe ka dhe Pse? Psa ta ka një arsye. Pse? Sepse ata kanë dhe një burokraci dhe në Bruxelles, plus edhe pënudi në New York. Dhe shkollat për metri të bashkis janë edhe më të lira, se ne kemi burokracin pak më të thjeshtë. Sa ju delë metri katërorit një shkollë ju dhe sa ju delë atyre? Nëse shkolla ka... U ju në rrasën e dy tjenë një thjeshtë për fituasi. Nëse si shkolla është në një ambient rural e shkollë më e vogël, dhe le themi nuk ka uh, ashenësor, nuk ka uh, punimet të mdhaja në tokë, sa to në, në tokë ka, ka kostë më të lartë, atërë një shkollë në fshatë shkon dhe 300-350 euro metrë katëror. Një shkollë, si Sami Frashi, që ka, disa, ka dy kolona ashenësorësh, ka dhe një minus një në tokë, po ka dhe sala auditori. Se sala auditorit ka një kostë më të madhë, se nuk është e mbushu me kolona. Sala që bëmë tonin harapi, ose shkallë që bëmë avni mulla, por, e di si është kjo histori, këtu prodhët një manual, Republika e Shqipëris prodhët një manual të Ti thua do bëjë këtë projektë, me gjithë këto gjëra dhe manuali e thot, a zhurnohet gjdo vit, pra është i njëti manual me cilën bëjnë të gjithë punët e tira publike. Të garantoj me aqë herë se i kanë qua shkollat në spak, po të kishë bërë një shkelje, nuk dhe isha duke dhe në të intervjistën këtu. Fakti që edhe sa mi që ka lojt një kalvar në spak, ju kujtojtë Monika që vare, kesh... pra pytja është, mirun që duhet japë logari që i ndërtoj, po këta i që i blokojnë, do japë një herë logari, dhe pra ndaj 14 maj në thelbë, është njerëzit e punës që duhet të cimë për para, edhe këta blokusi profesionist, kur ti shikon njërës, i lirmeta ka qënë vetë kësa mi frashe, të shohë është gruan që varet këtë tela dhe të për ti të thupë, mi më, keni turp, po shkolla ku kemi qënë të gjitë më, pëse do politizoni dhe shkolla? Dhe unë shkoj dhe ja blogari dhe në spak dhe kudo, dhe shkolla del me notën dhjetë, dhe si cilësi, po dhe nga në juridike, në të gjithë respektime të regullave, ta shqy